Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Qaj i kamomili, ja për qfar probleme shëndecore mund të apini. Kamomili është një bim baristore e cila rritet në livadhe dhe ka një aromë të kënçme. Kamomili është përdoru si një ilaqë për mira vitesh për të qetsuar angthin dhe për të qetsuar dhimbjet e barkut. Disa ulluntime të regoj nëse kamomili, ndihmon fëmijet për dhimjet e barkut, ndihmon në qëtësimin e acarimin të lëkurës. Si pas një studimi, konsumimi qaj të kamomilit në zitë sistemi imunitar për të luftuar bakterje. Gjithashtu ka veti antioksiduese dhe ndihmon në ullje në sheqeri në gjak, dërsa në anën tjetër mundet edhe të ngrera të në rastet të hipoglicemis. Kamomili mund të përdore në mënyrat të ndryshmet Qajti është përdorë prekosh për trajtimin e pagjumësis, për ulluntimet të cila të regojnë se kjo bimë, është shumë e dobishme dhe ndihmonë në zbutjen e ndinjës a angthit dhe është e mirë përruajt e në shëndetit të kockave. Kur pini një fil gjanë qaj kamomili para mbrëmjes, mund të ndihmoni për të relaksuar trupin edhe për të fjetur të qetë, por nuk është vetëm lëngu i ti i cili mund të ofrojë shumë benefite. Kamomili ka veti që ndihmojnë në përmjërsimin e cilësisë së gjumit dhe të humorit, bështet shëndetin e kockave dhe lehtëson dhimbjet. A i ndihmon me pa gjumësit. Qaj i kamomilit është përdojër prej kohësh në trajtimin e pa gjumësis. Kjo përshkak se kamomili përmban apib genin, e cila është një flavonoid. Flavonoidet janë në kimikate që uja apimbimve në gjurën dhe bodhëk të antioksidantëve dhe ndihmojnë në trupin të luftoni toksinat. A i ruan shëndetin e kockave. Qaj kamomilit është i mirë për shëndetin e kockave, sepse flavonoidet në kamomil ndihmojnë në kocka të riparohen dhe të rriten. Gjithashtu kamomili mund të ndihmoj në regullimin e aktivitetit të shëndetit të ndërtimit të kockave. Kësë bulim mund tjetë veçanërisht i rëndësishëm për gratë që janë të prirur andaj osteoporozës në menopausë reduktimit të estrogenit dhe humbje së kockave. Lehtëson në dhimbjet menstruale Dhejë në 93% e grave mund të përjetoj në dhimbje menstruale gjatë jetës së tyre, dhe qaj i kamomilit mund tjetë një nga zgjidhjet më të mira për këtë problem. Pijet e ngrohta e qetsojnë dhe mund të lehtësojnë dhimbje. Me gjithatë kamomili është i mirë sepse a i mund të ndihmoj edhe në problemet si një antispazmatik. Struktura kemike e më përmban aminoacide që lehtësojnë në relaksimin tuaj. Ndihmon në qetsimin e angthit. Kamomili është shumë i mirë për angthin kryesisht për shkak të efektit të tij në simptomat e gjendjes, duke përmirësuar gjumin, duke relaksuar muskujt dhe duke ulur presionin e gjakut dhe duke mundësuar një gjendje relaksimi. Ju mund të reduktoni simptomat e angthit si pajëgjumësi dhe nervozizë. Kamomili, mumili, lullet e ti mund të njësojnë edhe me lullene margaritës ose me lule dele, shume përdurur edhe për shpëllarin e flokut bion. Të tjerët e njojna të stiqajnë e tyre të, të preferuar për një gjumë të qetë në mërëmje. Por lullet e bukura sidomos mund të ndihmojnë edhe në trajtimin naturale edhe për rinimin e lëkurës një prebime mjekësore mjekëshore më të vjetra. Kamomili mendohet se është përdoru fillimisht nga egyptianët e lashtë. Sot gjende në dy format të ndryshme, të përdoru ra për qëdhime mjekëshore, kamomili e Gjerman dhe kamomili e Romak. Kjo lullet që një gjason djelit është ndër më të përdoru ra dhe në studimet mjekësore e kanë përmëndurat të me erët. Si studimeve mjekësore, më shumë se një milion filxan qaj kamomili konsumohet gjdo ditë në të gjithë botën. Jo më kod kamomili është një nga qajrat më popullor edhe në vendin to. I kombinuar me qumshtin ose me pak mjalt, qaj kamomilit i ngrohtë, mund të ngrohtë gjithë organizmin dërsa fari qëtsis, mund të përmirsoj dhe gjënje shpirtërore. Si do mos kur konsumohet gjatë mërëmjes, kjo qaj ka aftësi të njëhmoje trupin dhe organizmin të qlovet, e të bëhet gati për një gjumë të reaqëm dhe të qetë. Kamomili shqiptar është një nga bimët mjekësore më të fuqishme, si pasoje e klimës dhe cilës së tokave kuritet dhe në gjëndjet e egar. Kultivarët mbetet që në kohë të lashta dhe përdore në mënyrat të ndryshme për të sieve gjumin tuaj. Qaj kamomilit dhe vajrat që ka si përbërës këtë bimë përdore në gjërësisht për vetit e tyre qëtsuese, me gjitha tërë. Efektiviteti i kamomilit si një ndihmë për gjumin e ende nuk është të provuar shkencërisht, por është të provuar se përbërja kimike e kamomilit ka veti të mira që të cuese. Mund të përdoret për një frimë marja të qetë gjatë ftohjes. Nuk mund të themi se kamomili është një kurë për ftohjen, por a i mund të qetësojë në djeshëm të shkaktuar nga simptomat. Studimet para prake të regojnë nëse, Finjat mund të trajtohen edhe në mënyrë të ndjeshme me larjen e qajt të kamomilit, por gjithashtu, thithja avullit të kamomilit përmban ekstrakte që zbusin problemet të shkaktuara nga infekcionet të rrugve të sipërme të frimë marjes. Kamomili përmban element anti-inflamator, të cilat mund të shpjegojnë edhe efektet e ti pozitive. Konsumimi kamomilit mund të ndihmoj edhe në ullje në niveleve të stresit. Kamomili përmban apigenin, një përbërës që ka efekte që lufton angthin. Një studim zbuloi se personat që përjetojnë në shpesh herë angth, të në përmirësime nga marja ekstrakteve të kamomilit në përmjet kapsulave. Më efektive mund tjene edhe për personat që vuajnë nga problemet kryesore të gjëndje së angthi. Një i publikuar në revistën klinike të bujqësis dhe ushqimit, doli në përfundim se kamomili dhe qa e ti, rrisin komplekset antibakteriale në trup. Studiuesin mendojnë se kjo është arsueja përse konsumimi i kamomilit lufton ftohje. Kamumilin ndër të tjera përdoret për kurimin e dhimbjeve të stomakut, të barkut edhe si vaj për të kuruar plakët. Ekzemat mund të ndihmojnë edhe në trajtimin e tyre me këtë përbërje, por studime të regojnë nëse përdorimi ti duhet jetë gjithmoni kujdeshëm dhe asë njerë i egzagjiruar. Pas i ta dy këtë video, do juftuja ati bënit like, dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj, në mënyrë që të informuhen dhe miqët e tu. Kamomili është ndër qajrat më të përrapur në botë, ashtu edhe në vendin tonë. Kjo qaj mund të kjetë aftësit të ndihmojë trupin në organizm të qetësohet, Kam shqiptar është shqiptarës nga bimët mjekësore më të fuqishme, si pasoj e klimës dhe cilësi si së tokave kuritet dhe gjëndje se e gërë të ti. Si pas studimeve mjekësore, më shumë se një milion filxan qaj kam konsumohen gjdo ditë për shkak edhe të vlerave të ti. Vlerat e qaj dhe kamomilit janë gjithë kohë dhe subjekti studimeve të im të sishme për të zbuluar sa më shumë rrëth kësaj lullet të mirë. Së fund studimet kanë zbuluar se qaj kam u ullë nivelin e glukozës. Substancat përbërëse të lullës e kamomilit më poshtin enzimat që aktivizohen në organizëm dhe nëzisin shfaqen jo vetëm të diabetit, por edhe të dëmtimit të veshkave dhe atyre nervore. Konsumimi regull ditori qaj të kamomilit gjatë vakteve ka një potencial të dobishëm në parandalimi dhe trajtimi në problemeve të hiperglicemis. Sigurisht që trajtimi dhe parandalimi diabetit do të ishte i gabuar që njeri u të konsumon të vetëm qaj kamomili. Si pas të dënave, hapi pare drejt shmangjës e diabetit, është të siguroheni që të mos jeni mbi peshë, kjo e fundit është kontribues direkt i shfaqës e diabetit. Për post të tjerash, njërzit duhet të ushqejnë qenë shëndet që me fruta, me perime, me drithra, me fara, me kos, me pesh këtë ndyrë shëmë për një shëndet më të mirë. Ato që duhet të qëndrojnë lark nga ushimet e përpunuarat të shpejta, mund të përdori në mënyrë të një anshme edhe kamomilin për të forcuar organizmin e tyre. Qaj kamumilit është një kur ideale kundërdimjeve të stomakut, sepse përmbanë substanca që luftojnë në kryesisht inflamacionin. Pjeni qaj në mëngjes dhe në mbrëmje kundërdimjeve. Pjeni një filgjan qaj kamumilit 30 minuta për para se të shkoni për të fitur. Qaj ka efekte qetsuese dhe largon shqetsimet që të lenë pa gjumë. Sa po të ndjeni trukitjen e migrenës, pini një gotë me qaj kamomili. është të rëndësishme të pini qaj kamomili kur dhimbja sa po ka njësur dhe jo kur ajo është në kulmin e vend. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like ta shpërndani dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të duhet.